Vllaznia në volejboll për meshkuj është gjysmë finaliste e fazës play-off në kampionatin kombëtar të volejbollit për meshkuj. Sot mundi 3-1 ekipin Korçar Skënderbeu, ndërkohë edhe në Korçë ka fituar 0-3 dhe Kuçiblut në gjysmëfinale. Profesor Kalaja, urime për Faleminderit, megjithëse ne të dy aneshët i fituam me rezultat shumë të mirë, do të them që nuk ishte e lehtë, sepse Korça ishte një skuadër e përgatitur dhe nuk na bani të lehtë. Ajo po edhe sot setin e parë, ne na ato na befasunën dhe morën setin e parë. Por çunat reagonin mirë, rregulluan me dy gjana të vogla. Shtum edhe ma tepër impenjimin, sepse me thënë drejtën e fitoria 3-0, sikur nga ka vënë në gjumë pak, edhe u deshte i seti parë për më në zgjumë a gjumi, dhe këto të regunën forcën e tyne që fitu me 3-1. I knaqër përgjësis me sotë? Jam kret i knaqën, jam mërëna objektivë, sepse objektivat tona ka qenë të futëm e një katëshen e Kupës Republikës, dhe fazën play-off në 4 skuadrat finalistët e play-offit kampionatit shqiptarë. Tashti kemi një ndeshje shumë të fortë me Partizanin. Partizani sot për sot është skuadra më e mirë, edhe për shkak të investimeve që ka bërë edhe të stërviteve të forta, por gjithsesi ne do të shkojmë të bëjmë lojë të bukur dhe të paraqitemi sa më dinjitës, pse jo dhe të fitojmë. Gjysmëfinala e parë luhet në Tiranë dhe gjysmëfinale akoma tashti do të vendosen këtë javë, tanën do të vendosen ato. Akoma nuk di data. Jo, se më varet edhe të neshja tjetër Tirana me studentin, më varet që se dhe të shkoj në neshje të tret ato, atëherë më së ne i vi, shu që i pritet deri ditën e dilje të hane të vënosë. Sa që edhe Partizani e skuadron me në formë? Po, më në formë. Vllaznia shkoj në dërzuar në Tirana? Jo, ne shkojmë me luftu dhe pretendimet tona janë me banë lojë sa ma të bukur dhe sa ma dinjitoze. Dhe pretendimet tona janë përfitore, por duhet të themi që kemi përballë një skuadër të mirë përgatitur dhe mirë menaxhuar. Profesor, faleminderit dhe suksese. Faleminderit juve se na rrini afër çdo herë dhe me lajmet dhe me paraqitjet e videot që ju jepni, na ndihmoni shumë.